I pas të menit 55 të kodit penal, për shkipë dënimit, dënimit pandemit a teatrit klala, me një dënim të vetëm prej 2-10 vogit. Vuajtë e dënimit për pandemit a teatrit klala, fillon nga dita marrjes në të prerë të këti vendime dhe të kryen në një burg të sigurisë zakonshme. Në bazë të nimi 35 të kodit penal, heqen e së drejtës kushtuar funksione publike, për të pandemit a teatrit klala, në një periudhë 5 vjeçare. Zoti Lalla ndoqi në sallë vendimin e gjykatës, e cila e gjeti atë fajtor për fshehje dhe mosdeklarim të pasurisë, një vepër penale e konsideruar më së shumti një kundravajtje e që sipas legjislacionit shqiptar dënohet nga gjop deri në 3 vjet burgim. Bazuar në ligjin antimafia, ish krye prokurorit ishin sekuestruar më herët pasuri të ndryshme, disa si përfaqe toke në zonat e Tiranës me një total prej 22.500 metra shkatror, si dhe një apartament në Durrës me një sipërfaqe prej 67 metra shkatror. Sipas gjykatës, këto prona ishin vlerë me një vlerë disa herë më të ulët se ajo realja. Në pas të provave të administruar, rezultoi provuar si pandemi ka fshehur vlerën reale të pasurive të provueshme të vlera prej tim në klapa ato kartë dhe apartament të ndodhur në qytetin e Durrësit, duke lidhur kontratën si vlerje për vlerën e pasurive të paluajshme me çmimin e tepër të ulët krahasuar me çmimin e tregut, me qëllim fshehje burimit të financimit të tyre. Po ashtu gjykata bëri të ditur se ish-krye prokurori nuk ka deklaruar dhe dy pagesa të kryera, njëra në Gjermani në vlerën prej 7.050 eurove për parapagimin e 6 muajve qira të një banese ku ai kishte strehuar familjen e tij për shkak të kërcënimeve që kishte marrë, si dhe një pagesë për gati 7.700 dollarësh të derdhura në një spital në Shtetet e Bashkuara, ku bashkëshorta e tij lindi fëmijën e tretë. Në mesin e muajit prill, procesi gjyqësor ndaj zotit Lalla mori një kthesë pasi ai hoqi dorë nga gjykimi i shkurtuar që do t'i lejonte të përfitonte një ullje me 1/3 të dënimit, duke kërkuar zhvillimin normal të procesit në mënyrë që ai të kishte mundësinë e paraqitjes së provave të reja. Por situata ndaj tij nuk ndryshoi dhe mbeti njësoj e rënduar. Ish prokurori i përgjithshëm, por dhe avokati i tij shmangën komentet pas vendimit të sotëm. Megjithëse ata pritet të drejtohen apelit në të kundërt, vendimi i gjykatës me reformë të prerë dhe ai do të duhet të shkojë në burg për të vuajtur dënimin. Zoti Lalla u largua nga detyra në përfundim të mandatit në dhjetor të vitit 2017. Pak muaj më pas, Departamenti Amerikan i Shtetit njoftoi se kishte ndaluar atij dhe familjes së tij hyrje në Shtetet e Bashkuara, duke shpjeguar se sekretari i atëhershëm i shtetit Rex Tillerson e miratoi masën e ndalimit për shkak të përfshirjes së ish-zyrtarit shqiptar në raste të mëdha korrupsioni. Për zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.